E jeni të shkojmë të prindit në Shqipëri, udhëtojmë nga Greqia në Shqipëri, videon kuptohet që po ua postoj pak me vonesë, se nuk isha kohë që ta përgatisja, edhe e para, e dyta është që në Shqipëri, interneti është aq i avashtë o njerës, që jo video në YouTube nuk mund të postosh, pas as edhe një video 1 minutë normale. Qa të bëjmë tani, i ka këto probleme Shqipëria, edhe këto le të themi që janë ato që nuk ndikojnë edhe shumë në jetën e njeriut, qa të bëjmë me probleme të tjera, po nejse tani e jeni të tregoj udhëtimin, unë nisëm siç mund të shikoni nga Florina, me motrën, familjen e saja, unë edhe djali, burri tim nuk ishte. Kaluam edhe një xhiro nga Katerina, nga shoqja, që ta urojmë për Pashkë, edhe pastaja u nisëm. Se edhe që do pyesni ku ishte burri tim, burri im ishte me pushime në Egjipt, kishte shkuar tek familja e tija, kur kemi pushime kështu festa e gjëra të tilla, zakonisht të shkojmë unë tek familja ime, ai tek familja e tij, te tezet në fakt, se prindit nuk i jetojnë. Kur jetonte vjera e shkoja edhe unë shumë herë në Egjipt, edhe kalonim shumë bukur, dua të them. Tani që nuk i kam prindrit, që shkonë tek kushërit, tek tezet, unë shkoj më rallë, shkoj tek familja ime. Pastaja pushimet të përbashkëta, se e di që do më pyesni edhe diçka të tillë, bëjmë kur shkojmë në për shtete të tjera, që do me thënë duam të udhëtojmë, duam të shkojmë shtete të tjera, edhe nuk ka pse të shkojmë tek i njëjti shtet e shteti njëri tjetrit, do me thënë përderisa e kemi parë një herë. Këto të rejat, nga mua edhe nga burri tim. Tani këtu siç mund të shikoni ishim në udhëtim, do me thënë nga Florina deri në Gjirokastër, është një 3 orë me makinë, nuk është largë. Këtu janë tunelet të cilat janë bërë këto vitret e fundit, në fillim kur jetonim në Kardis nuk ishin tunelet, edhe duhet i binim rreth si Magellani, derisa të shkonim në Shqipëri, edhe shumë kthesa mos e pyesni. Na zinte makina, na bënte plë që thoni. Tani me këta tunelet brenda 1 ore je në Janinë, nuk ka problem fare, edhe është rruga shumë e mirë. Unë nisëm siç mund të shikoni, koha ishte diell, nuk e dini kjo se zuri ndonjë çik ves rrugës, po më të shumtën e ditës se kishim diell, edhe në Shqipëri dua të them, përveç ditën e fundit që filloi shi, të gjitha videot unë i postoj këtu, i keni parë, ditët e tjera e kishim diell shqyr, na bëri ko perfekte si vjetë për Pashkë. Paguam edhe këtu të gjitha këto të rrugës si thonë, nuk e di, edhe ikëm vazhdojmë udhëtimin. Në Shqipëri po na prisnin prindrit, mami me babin, mami në fakt arriti më vonë se neve, babi kishte arritur më shpejt, edhe po na prisnin. Këtu po kërcejmë në makinë, derisa të iki udhëtim, të iki rruga, edhe të arri më shpejt në shtëpi. Fëmijë dua të them që kur ishte më i vogël djali edhe flinte në makinë, zinte gjumi, tani s'para e zë gjumi. Ka raste që do grindet, nuk do grindet, okej, u rritëm një çik tani, po vemi avash 7 vjeç, edhe që kështu është me lehtë gjendja kur udhëtoj me djalin, se kur ishte më i vogël që kishte grindje dhe ishin udhëtime të gjata, djali tim është mësuar me shumë udhëtime, edhe kishte edhe grindje, po nejse tani sa vene edhe bëhet më e mirë gjendja, se u kisha bërë edhe një pyetje si bën juve me 2 fëmijë në makinë, se tani që ishte djali tim edhe nipi tim, do me thënë djali i Evës, mos e pyesni o njerëz, sado që kanë diferencë 11 vjetë, njëri me tjetrin, kuptohet që lozin edhe kalojnë mirë, po edhe grinden shumë edhe ziren shumë me njëri tjetrin. Merreni me mend tani brenda në makinë, se çfarë bëhet me këta të dy. Nejse, pas 1 ore djali i Evës fleti gjumës, se kishte fletur shumë vonë, edhe e zuri gjumin në makinë, djalin tim nuk e zinte gjumi, donte të shikonte gjithë udhëtimin. Zakonisht e zë gjumi kur arrim në destinacion, këtë më bën gjithmonë, sa arrim do ta zër gjumi dhe pastaj më thot nuk dua të zgjohem. Mos e pyesni. Po u tregoj të gjitha këtë rrugën, këtu ishim duke arritur për në Kakavi, dua të them, edhe ishim nga njerëzit me fat, se u nisëm të ënjten e madhe që e themi neve, edhe prisim që do kishte shumë radhë në Kakavije, por dua të them që nuk kishte radhë, ishte shumë mirë gjendja. Ditët e tjera pastaj të premten e madhe, të premten e zezë, siç e themi neve, kishte më shumë radhë, se erdhi vëllai ditën e nesërme, edhe kushërira me burrë dhe me familje, dhe kishte radhë. Nejse, e mira është që
Çfarë të themi tani, nuk e di se si ta përshkruaj këtë gjendje me kufitë, sa herë që udhëtojmë nga Greqia në Shqipëri, edhe kur nuk jemi me avion, se neve nuk na leverdis se shkojmë me avion, se edhe valica shumë nuk marrim dot, edhe kemi larg që të shkojmë mu në Selanik, edhe pastaj të shkojmë në Tiranë, dhe pastaj nga Tirana në Gjirokastër nuk ja vlen. Ndaj edhe vim nga Kakavia për të gjithë juve që do na pyesni që pse nuk shkoni me avion në Shqipëri, nuk ja vlen. E me makinën mbush gjithë ato gjëra, e din të gjithë njerëzit që jetojnë në Greqi edhe shkojnë në Shqipëri me makinat e tyre. Sado që thua që nuk kam diçka për të quar kësaj radhe, atëherë është që mbushet makina dinga edhe nuk e nxë më. Por neve kemi mbi 30 vjet tani në Greqi, edhe kjo gjendje me këto kufit, kakavije kështu nuk ka ndryshuar njerëz, dua them të vërtetën, sa herë që ka festa bënet nami, nuk e di kush e ka fajin, por mendoj se pas kaq shumë vjetësh duhet ta gjenin një zgjidhje. Nuk e kanë gjetur akoma, edhe merohen njerëzit dhe sidomos kur kanë dhe fëmijë të vegjël që do qajnë, do grinden, është normale që do t'u prishet dita. Nejse, kaluam edhe Kakavien, ishim me fat kësaj radhe, nuk ishte radhë. Më të kthyer pastaj Eva, gjeti radhën në Kakavin dhe ndonjë orë ca. Po, nejse, si që thash nuk ka ndryshuar gjendja, këtu e 30 ca vjet që udhëtojmë neve. Edhe këtu arritëm avash në Gjirokastër, po u tregoj të gjithë fisin si kanë qelur edhe lulet dhe pemët, se jemi në pranverë o njerëz, sado që malet mund të shikoni kanë akoma borë, nuk ka shkrir bora, se bën ftoht mund të them akoma, po nejse, natyra po na e bën nderin edhe po lëshon ato lulet e bukura, shumë ngjyrshe, që lëshojnë sidomos bajamet edhe qershit me ato lulet roz, o zot, është një mrekulli e vërtet fisi. Mund të them që pranvera më pëlqen akoma dhe më shumë se vera, se edhe ngrohtë nuk është shumë, por edhe ka shumë ngjyra të bukura. Pastaj në verë kemi plazhin, kuptohet, por problemi është që çdo gjë është e djegur nga vapa e madhe. Edhe nuk ka këto ngjyra të bukura pranvera. Nejse o njerëz, arritëm tani siç mund të shikoni, avash këtu. Edhe po takojmë babin të parin, si që tha se babi kishte arritur më shpejt, mamin më vonë do të takojmë, po takon Iprit babi këtu. Arritëm në shtëpinë e Gjirokastër, ne edhe një darkë ndënjëm në shtëpinë e Gjirokastër, të prisim edhe të tjerë të vinin. Kushëritë, vëllai, me radhë, lyem edhe vezët në Gjirokastër, e kam postuar video, mund t'i shikoni të gjitha, se si kaluam edhe në fshatë, edhe rrugës, edhe në Shqipëri, edhe në Greqi anë mbanë. Arritëm në shtëpi këtu në Gjirokastër, gjithë do kalojmë një natë edhe pastaj do nisemi për në fshatë, që kam treguar shumë video, do të tregoj dhe video të tjera. Faleminderit që ishit edhe në këtë video, të kaloni bukur.